Bota është e mbushur me plot artistë të famshëm nga Shqipëria etnike apo me origjinë shqiptare. Zbuloni disa prej aktorë të famshëm apo këngëtarë të famshëm shqiptarë që janë shumë të njohur në të gjithë botën. Që të sjellim sa më shumë gjëra interesante, bëni sa më shumë like, subscribe dhe pastaj në ikonën e zilës. Era Istrefi është një këngëtare dhe kompozitore shqiptare e lindur në Prishtinë. Kjo e bën atë të jetë edhe një nga kosovarët më të famshëm në botë. Edhe motra e saj, Nora Istrefi, është këngëtare. Era, për herë të parë, bëri debutimin e saj në Prishtinë, kurse u bë e famshme në të gjithë botën me këngën e saj Bon Bon. Në vitin 2017, Era bëri këngën me titull Redrum.